për të nderuar veprën e momeriturve për pavarësinë e Kosovës, krer institucional, drejtues të partive politike, familjar, bashkëluftëtare, qytetar të shumtë, bën homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Ferizaj. Familjar të dëshmorëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës thanë se përkundër dhëmbjes që ndjejnë për familjarët e humbur, ndihen krenar që amaneti i tyre për liri e pavarësi është realizuar. Për një vë fjesta me më shqiptarë, për kosovarë të fjallë. Kushtu që ndihem, ndihem shumë një kur edhe masën është prezente, tek ka fillu me kuptu që dëshmorë kanë ro për kombe edhe, jo për politika të ndrejë, për që ka dihën. Ka progres, për më shalla nuk unë, për ka progres. Nësë gëzën, sem që janë këtë zi, sot Prishtinë festohet edhe për testohet, për neve familjarë dëshmorën, nuk ka bashkë lehtë, por do të më përballu edhe këtu ne. Është një ditë, një festë e madhe. U realizuan aty në ata që kanë prit fal gjakët dëshmorë e invalidëve të luftës, sot edhe pe festojmë. Aq një pavarësi të sëmuar. Pram plakave përkujtimore të 62 dëshmorëve të komunës së Ferizajt, që ranë në altarin e Lirisë, u vendosën kurora lulesh.